Jemi këtu me trajnerin e dritës pas përfundimit të ndeshjes. Trajner, një humbje thellë sot, si e vlerësoni paraqitjen e skuadrës tuaj? Ne sot pranë vetës patëm një kundërshtar, konsideroj se ishin të kompletuar si në aspektin teknik edhe atë fizik, ku ne mendojmë se ekipa kundërshtare ishte më e komponuar. Ne kur e kemi faktin parasysh se ende nuk kemi arritur ta konsolidojmë ekipën edhe me lojtarë të huaj, konsideroj se kemi arritur deri në një mas që lojtarët tonë vendor t'i sprovojmë dhe t'i shojmë se në qëfar gjendje fizike janë. Sa i përket klubit tonë, ne këtu kemi ardhur pa ndonjë ambicie theksume, sepse e dim fare mirë që neve kemi mbetur pak mbrapa, kështu që neve veç se kemi ardhur këtu ta madhështojmë këtë garë Superkupës. Jeni një skuadër e promovuar këtë sezon në Superligën e Kosovës në basketbol. Jeni me një roster që është dominuar nga lojtarët vendorë. Cilat janë objektivat e dritës këtë sezon? Ne i jemi duke bërë përpjekje maksimale që para edicionit, do të thotë fillimit kampionatit, të bëjmë përgatitje duhura, që të sigurojmë tre lojtarë ose katër huaj dhe të jemi në konkurent në Superligë. Faleminderit, trajner. Faleminderit ju. Tash do të jemi së bashku edhe me prononcimet e trajnerit të Prizrenit, Arnoli Fati, për pas pak bashkë.